Të nderuar qytetarë dhe qytetare, Shqipëria ndodhet sot në një nga momentet e saj më delikate dhe më kritike lidhur me procesin e integrimit evropian. Më pak se një muaj në ndajnë nga marrja e një vendimi jetik për vendin dhe për qytetarët e këtij vendi, dhe përpara këtij vendimi ka vetëm përgjegjësi të mëdha të cilat duhen marrë nga politika shqiptare për të mos ndodhur kurrësi që Shqipëria të mbetet në udhë kryq, të humbas trenin e Europës dhe një herazi të përpiqet mëtej të gjejë justifikimin e radhës i cili nuk shërben për asgjë e nuk i shërben askujt. Është shumë e qartë që kriza në të cilën ndodhet Shqipëria është një krizë e shumë anshme, është një krizë kushtetuese, krizë politike, krizë ekonomike, sociale, po mbi të gjitha krizat që është krizë e përfaqësimit, që do të thotë që vota e qytetarëve shqiptar ka humbur vlerën e kësisoj ndarja dhe kontrolli i pushteteve ka rënë në Shqipëri duke instaluar një monizëm oligarkik. Kjo situatë kërkon reflektim të thellë, kërkon një mentalitet krejtësisht të ri, kërkon vënjen e interesave të vendit përpara çdo interesi tjetër, pasi Shqipëria rrezikon një izolim të vërtet politiko-ekonomik. Duhet kuptohet nga të gjithë ju të nderuar qytetarë dhe qytetare që ecja përpara integrimit evropian do të thotë krijimi i hapësirave të reja, krijon mundësinë e rrënjosjes një mentaliteti evropian i cili do të thotë mbizotrim e sundimi shtetit të së drejtës dhe jo shtetit të individit, funksionimit të një sistemi dhe jo funksionimit të një individi, funksionimit të gjitha halkave të pushteteve të ndara dhe jo sundimin e një individi. Shqipëria ka vuajtur në mënyrë të pashëmbull si asnjë shtet tjetër nga sundimi i një individi dhe një partie për 45 vjet me radhë dhe fundi ka qenë tragjik si asnjë kombi tjetër, dhe ju e dini shumë mirë që tragjedia, eksodi jashtëzakonshëm, emigracioni i tmerrshëm dhe privacionet ekonomike e bën Shqipërinë absolutisht që në fund vite 90 të ishte vendi tretë më i varfër në glob. Sot Shqipëria nuk mund të luaj dot me fatet e veta dhe as që më pak këtë nuk mund ta bëj qeveria moniste e Edi Ramës. Ndaj kërkohet një reflektim shumë i thellë për të përballur e për të zgjidhur krizën e shumë anshme në të cilën është zhytur vendi. Është shumë e qartë që raporti i OSBE-Odirit, i një organizate, e cila me autoritetin, pa anshmërinë, është bërë absolutisht gjykatësi i pa diskutueshëm i situatave zgjedhore, në Shqipëri ishte një herazi dhe një skaner e një situate të gjithë funksionimit të shtetit në të gjitha shtresat e tij, që nga pushteti ligjor, legislativ e tjerë, dhe ky raport provoi qartë që kushtetuta u muar në përkëm nga individi shtet dhe partia shtet, gjithçka u shkel, drejtësia u bë peng i shantazheve dhe presioneve dhe gjithçka që lidhet me shtetin e së drejtës u rënuan tokë duke vënë pushtetin e sundimtarit mbi pushtetin e qytetarit. Demokracia është pushteti qytetarëve të cilët me votën e tyre vendosin për fatet e vendit të tyre. Çështja e integrimit evropian, e cila dhe vendimi shumë i rëndësishëm datës 18, është një moment i qartë për këdo. Nuk ka dhe nuk mund të ketë alibira politike, nuk ka dhe nuk mund të ketë lojra politike, nuk ka dhe nuk mund të ketë show politik, i të gjitha formave dhe mënyrave, ka vetëm veprime madhore politike për zgjidhjen e krizës, të cilat do të konkludoheshin me hapjen aq të dëshëruar të negociatave, pasi shqiptarët nuk kanë asnjë nevojë dhe nuk mund të përballojnë në kurriz shohun e radhës të ashtuquajturave pranim me kushte apo pora me kushte tjerë, të cilat do të thoshin as më shumë dhe as më pak rishikimi i të njëjtave film apo e them në mënyrë figurative prej vite me radhë, të cilat nuk shkojnë asnjë hap përpara, ndërkohë që të gjithë vendet të tjera fqinje që janë në të njëjtën garë për integrimin evropian ecin përpara dhe prosperojnë. Shqipëria
ka nevojë për një integrim, për një datë të qartë, pa kushte, i cila kërkon punën konkrete duke hapur kapitujt për katës, të cilët vendosin të gjithë shtetin e zdrejtës dhe shtetin brisin në Shqipëri në shinat e plota të ligjit nga ku ai ka dalë përfundimisht. Pra, nderuar qytetarë, qytetare, shqetësimi madhor të rënditës për integrimin është një shqetësim i cili duhet të shoqërojë politikën shqiptare, por në mënyrë të veçantë qeverinë shqiptare dhe majorancën, e cila është përgjegjësia e vetme për ngjecjen e këtij procesi. Ne të gjithë dimë që Edi Rama është njeriu i vetëm që nuk është interesuar që integrimi evropian të eci përpara, pasi ecja përpara integrimin evropian do të thotë standardet të reja evropiane që janë të papajtueshme me të, do të thotë çlirim të shtetit nga kapja, do të çlirim nga korrupsioni, fund pa ndëshkueshmërisë e cila mbron zyrtarët të gjithë niveleve të korrupsionit të tyre, dhe kjo nuk është pikërisht ajo që Edi Rama nuk do. Ne e dimë që kemi vetëm një armik në këtë mes, i cili është pikërisht vetëm kryeministri i vendit, i cili në funksion të agjendave të tjera, pra jo të integrimit evropian, është i gatshëm ta sakrifikojë dhe po e sakrifikon integrimin evropian në funksion të këtyre agjendave që janë anti-europiane dhe personale të tija në çdo rast. Prandaj, opozita shqiptare ka kërkuar dhe kërkon, do insistojë dhe do investohet, siç është investuar me gjitha fuqitë e saj, që integrimi negociatat të hapen. Ajo ka kërkuar dhe kërkon dhe ka lobuar dhe bën gjithçka që të hapen, ka kërkuar në funksion të kësaj zgjidhjen e krizës politike, të shumancshme të vendit, që thash dhe njëherë është kushtetuese, shoqërore, ekonomike dhe përfaqësimit, duke filluar nga kyçi i shërimit që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Pas zgjedhjeve të lira të ndershme, ku qytetarët të shprehin qartë në vullnetin e tyre, se cilët janë ata që ata duan të udhëheqin dhe kanë besim që të udhëheqin, nuk mund të ketë ecje përpara integrimit evropian dhe zgjidhjet e krizës. Pa përgjegjshmëria duhet të marr fund një herë për gjithmonë. Atdheu, principet e shenjta, ecja përpara e tij, prosperimi i tij është ajo që duhet të udhëheqë të gjithë dhe është pikërisht këtu një thirrje e re për qeverinë që të heqë dorë nga agjendat personale, të heqë dorë nga interesi i xhepave të vet, po të shikojë interesat e Shqipërisë, të cilat janë shumë më të rëndësishme, pasi majoranca që vinë e ikin ka plot, ndërsa Shqipëria është aty dhe e mira dhe e keqja është një gjë që bie gjithmonë në kurrizin e qytetarëve të ndershëm. Jemi të gatshëm këtu për të bërë gjithçka që 18-a të jetë një ditë e rëndësishme e gëzuar për shqiptarët dhe të mos jetë një ditë dëshpërimi ashtu siç do donte majoranca e rilindjes dhe kryeministri i saj që të ndodhte. Ju faleminderit.